Mi do të vazhdojmë të flasim për gjithë zhvillimet e ditës së sotme për çështjen e Ahmetaj, ndërsa na është bashkuar në këto momente në studio edhe avokati Julian Kola. Zoti Kola, mirë se erdhët. Faleminderit, mirë se u gjetë. Atëherë, siç jeni ndjeni, zoti Kola, Këshilli i Mandateve shtyu për nesër vendimin për kërkesën e SPAK që kërkon autorizimin për arrestimin e një zëvendës kryeministrit Ahmetaj, për shkak se avokatët kërkuan më shumë kohë pra për të lexuar, për të studiuar dosjen. Opozita mendon se janë taktika që ndihmojnë në fshehjen e Ahmetaj. Avokati pretendon, në fakt, e ka deklaruar sot se nuk është brenda Shqipërisë. Sipas mendimit tuaj, a janë këto veprime që vërtetojnë të hipotezë të opozitës për fshehjen e Ahmetaj? Jo, unë mendoj që do të ndarë interpretimi politik me interpretimin juridik. Mendoj që realisht, domethënë, çdo i akuzuar në një moment procedural, në çdo fazë të procedimit, është një nga detyrimet ligjore, është të njihet me provat për cilën realisht bazohet edhe akuza. Kështu që mendoj që avokatët është drejt legjitime që të njihen me dosje, duke qenë se jemi në një dosje ku ka patur gati një periudhë kohore gati 3 vjeçare, duke nisur që nga indicjet dhe duke mbledhur faktet dhe rrethanat që përbëjnë edhe bazën mbi cilën është ngritur akuza, është një dosje voluminoze, ka pasur një plan hetimi nga ana e prokurorisë posaçme, kështu që mendoj që realisht është një drejtë legjitime nga ana e avokatëve për të njohur me provat me qëllim që të bëjnë një mbrojtje në ditët e ardhshme, në vazhdim. Tani, juridikisht, zoti Kola, duke u nisur nga pozicioni i lartë zyrtari që ka emri, sa e vlefshme është kjo procedurë sa kohë që ai nuk është? Apo ai mund të përfaqësohet gjithmonë me avokatët? Ajo pozita procedurale e tij, dhe duke qenë se s'ka patur asnjë lloj detyrimi ligjor për qëndruar në Shqipëri, pasi nuk është se ka patur në një mas kufizimi, mendoj që realisht mungesa e tij, apo venja në dijeni me procesin, apo ardhja në ditët e ardhshme që mund të paraqitet në pa paragjykuar, mund të vijë edhe nesër paraqitet në Këshillin e Mandateve, mund paraqitet edhe mbas dy javësh në prokurori, mund të zbatoj me dëshirë dhe me vullnet edhe një vendim gjykate për cilën mund të caktohet një mas arresti burg në mungesë. Pra të gjitha pa paragjykuar pozitën e tij në çdo moment, por mendoj që për interes publik arrestimi apo mos arrestimi i zotit Ahmetaj, mendoj që ka të bëjë më shumë me luftën ndaj korrupsionit. Pra me luftën ndaj një fenomeni i cili është përhapur gjithësisht në institucionet shqiptare, por edhe në shoqërinë shqiptare. Kështu që në këtë kontekst, zhvillimi i procesit hetimor, por edhe gjyqësor, mund të zhvillohet edhe në mungesë. Tani, siç e tha dhe ju në fillim të kësaj bisede, lëvizjet e SPAK janë prej gati 3 vjetësh, pra janë prej kohësh. Siç diskutohet, ka qenë një dosje voluminoze e kopsitur mirë. Nga ana procedurale, është në rregull me kohën SPAK apo duhet kishte ndërhyrë më shpejt? Në aspektin e ngritjes së akuzës dhe formulimit, unë mendoj që realisht hetimi dhe vendosja para përgjegjësisë e zyrtarëve të lartë, sidomos të një rangu të ministrit apo zëvendëskryeministrit, ka edhe kohën e vetë për të marrë, njëkohësisht duke nisur edhe nga fakti që realisht, domethënë, marrja në përgjegjësi apo vendosja e një zyrtari të lartë, realisht duhet edhe një punë e pjekur nga ana e prokurorisë, për shkak sepse me vërtetë që akuza ngrihet nga ana e organit prokurorit, por mos harojmë që kemi edhe një gjykatë e cilë do të gjykojë të gjitha provat që mbledh prokurori, për shkak sepse mund të ndodhë në një moment që mund të shfumon të gjitha provat apo akuza mbi të cilën janë ngritur në rastin konkret, siç është se kemi të bëjmë me tre akuza, të cilat janë akuza të rënda, kemi të bëjmë me korrupsion, me pastrim produkteve verës penale dhe fshehje pasurisë. Sot në Këshillin e Mandateve, në fillim të mbledhjes, ka pasur edhe një debat mes opozitës dhe pozitës, pasi opozita kërkonte debat të bëhet me dyert të hapura, ndërkohë kreu i SPAK deklaroi se është një dosje hetimore sensitive. Po, unë mendoj që qëllimi i opozitës është që të bëjë sa më shumë publike faktet dhe rrethana për të cilën mund të rëndohet mazhoranca, me qëllim që dyshohet që mund të ketë edhe emrat e tjerë të cilat janë të përfshirë në aferat korruptive. Dhe qëndrimi, kemi të bëjmë me dy institucione të cilat janë të ndryshme,
mendoj që të dy kanë të drejtat legjitime për të kërkuar. Realisht, domethënë organi i akuzës në një moment të tillë procedural, mendoj që realisht kërkon që faktet rrethana të cilat diskutohen atë komision të jenë të kufizuara për publikun, me qëllim, siç e ka argumentuar edhe në relacionin përkatës që i ka paraqitur komisionit, me qëllim që realisht ka personat e tjerë të cilat mund të merren në përgjegjësi penale dhe për të mos dëmtuar edhe interesin hetimor. Kështu që në këtë aspekt janë dy institucione në kuptimin publik, domethënë qoftë edhe opozita parlamentare që kërkojnë që të rrethanat dhe faktet të dalin publike. Ato do vinë një ditë që të bëhen të gjitha publike për shkak sepse realisht do ngrihet akuza dhe do kemi nesër pas nesër një vendim gjykate i cili do bëhet publik dhe do marrim vesh të gjithë informacionin të cilën janë rrjedhë nga ato hetime. Por në momentet e para dhe në këtë fazë të procedimit penal, organi i akuzës pas SPAK-u në rastin konkret e gjykon që kjo mbledhje të bëhet me duar të mbyllura. Mirë, ne kemi zbardhur një pjesë të dosjes hetimore të SPAK. Do të ndjekim kronikën për të rikthyer përsëri në studio për të biseduar me avokatin Kola. SPAK ka mundur të provoj përmes sistemit Teams disa udhëtime të përbashkëta të zotit Ahmetaj dhe Mirel Mërtirit, i cili jo vetëm ishte një bosi inceneratorve me kompaninë e tij direkte, por dyshohet edhe në kompani të tjera të përfshira gjithmonë në ndërtimin e dy inceneratorëve të paktën atit Firit dhe të Elbasanit, të ketë qenë gjithmonë kompani që edhe pse figuronin në emrat të tjerë, sërish pas tyre ishte kompania mëm e Mirel Mërtirit. Ka rezultuar nga hetimi i SPAK që të paktën në nëntor të vitit 2012, në 23 nëntor, Mirel Mërtirit dhe Arben Ahmetaj kanë dalë të dy së bashku në bordin e të njëjtës autovetur, kanë dalë nga Shqipëria në pikalimin kufitar të Qafthanës dhe janë kthyer më pas, vetëm 3-2 ditë më pas, janë futur nga Kapshtica më pas sërish në bordin e të njëjtës autovetur. Në një episod tjetër, në shtator të vitit 2012, në 20 shtator, rezulton nga sistemi Teams dhe regjistri i hyrje dalive të shtetasve nga perimetri kufizues, pra nga pikalimet kufitare, kanë dalë të dy bashkë me të njëjtin fluturim nga Rina si drejt Milanos në Itali, Mirel Mërtiri dhe ish zëvendëskryeministri Arben Ahmetaj për të kthyer më pas në 23 shtator, pas 3 ditësh, po përmes aeroportit të Rinasit me të njëjtin në bordin e të njëjtit avion. Nga 22 deri në 25 shtator ka pasur një udhtim të përbashkët të Arben Ahmetajt dhe Mirel Mërtirit, kanë dalë nga Rinasi drejt Münihut në Gjermani dhe janë kthyer më pas në Shqipëri, po përmes një fluturimi ajror dhe duke u futur nga Rinasi. Në vazhdim e këtyre komunikimeve elektronike të provuara, të dokumentuara dhe të administruara tashmë nga ana e prokurorëve të posaçëm, lidhja e ngushtë dhe përveç udhëtimeve të përbashkëta, lidhja e ngushtë, një nga provat e pretenduara dhe të paraqitura nga SPAK janë edhe komunikimet që ka pasur Mirel Mërtiri me Arben Ahmetaj. Në fakt, kjo është dokumentuar, përmbajtja e kësaj grafike janë dokumentuar përmes një aparati telefonik celular që është gjetur në banesën e Hamallaj. Kemi dëgjuar kronikën, rikthehemi përsëri në studio, pra siç jemi ndjeni, SPAK ka ngritur 3 akuza tashmë: korrupsion pasiv në të paktën 6 raste, pastrim të parave dhe fshehje të pasurisë. Sipas mendimit tuaj, sa qëndrojnë këto akuza me të dhënat e dosjes? Unë mendoj me aq të dhëna sa janë bërë publike, sidomos edhe njoja ndër vite midis zotit Ahmetaj dhe të bosit e administratorëve, realisht ndihmon akuzën për të konkluduar për një marrëdhënie të ngushtë mes njëri tjetrit dhe për të përforcuar edhe faktin që midis tyre mund të ketë afera korruptive. Realisht, domethënë, ngritja e akuzave, mendoj që fakti që ka patur një distancë kohore dhe një plan hetimor shumë të detajuar me aq sa jemi në dieni, ka bërë të mundur të mbledhjen e informacioneve dhe të dhënave të cilat realisht me pa paragjykuar edhe vazhdimin e gjykimit dhe të çështjes, mendoj që është e kopësitur në aspektin procedural. Kështu që realisht nga indicet që ka patur dhe nga zhvillimet
qoftë edhe kontakte që ka patur zoti minister, mendoj që ish minister, mendoj që realisht organi akuzës ka arritur të kopsis në një kuptim të gjithë faktin penal për cilët ato i atribohet. Si që theksove edhe veprat penale për cilën është akuzuar, mendoj që janë veprat më të larta për një zyrtar të lartë në ushtrimin e detyrës dhe për cilën realisht ajo çfarë unë përgëzoj organin akuzës është sepse nuk është se ka qëndruar vetëm në një akuzë në korrupsion. Pra realisht ka hetuar edhe për sa i përket fsheja të ardhurave apo të pasurisë të cilën janë si rrëdhoi e kësaj veprës kryesore të korrupsionit. A janë të dhënat mjaftueshme për të zbardhur gjithë çështjen e inceneratorëve dhe sa e ngarkojnë me përgjegjësi ish zëvendës kryeministin për inceneratorët? Unë mendoj që organi akuzës në pozitën e tij gjithmonë akuzuese dhe për cilën mbron edhe interesin publik, me qëndrimet e saj, mendoj që ka arritur që ta mbajë në këmbë akuzën për cilën edhe pretendon, duke nisur edhe nga indicjet që kanë dhënë edhe që kanë dalur edhe nga mediat publike, por edhe nga diskutimet që janë bërë sot në komision, na rezulton që realisht ka pasur disa transakcione, disa lëvizje qoftë parave, qoftë në llogaritë bankare, por qoftë edhe kontratave me të cilën janë bërë të mundur tjetërsimi i pasurive, jo në mënyrë direkte me ish ministrin apo ish kryeministin, por realisht ka patur me njerëz të afërt, qoftë me ish bashkëshorten apo me bashkëtitusen e tij. Pasi dhe vetë socialistët pyetën sot SPAK-un, a ka prova të mjaftueshme që ne të votojmë për të hequr imunitetin? Ka një dilemë këtu? Unë mendoj që realisht kërkesa e organit akuzës është mendoj një procedurë rutinë për cilën i paraqitet komisionit, pasi mund ketë edhe indicje që për një person mund ketë edhe sulme politike, përveç rasteve kur provohet ndryshe, por mendoj që realisht, domethënë, në ndërgjegjen e komisionit parlamentar, mendoj që nëse ngrihet një akuzë për një funksionar të lartë i cili realisht është diskutuar gjerë gjatë në opinionin publik, mendoj që realisht nuk do ketë pengesa për sa i përket hapjes së ecurisë për të vazhduar qoftë për caktimin e një masi sigurimi, qoftë edhe për të vazhduar në lidhje me gjykimin e tij. Pra, nuk kam dyshim që realisht komisioni do ta ndalojë organin akuzës përpamje. Pra, meqë jemi të mbledhje nesër me ku do të dëgjohet dhe pala e avokatëve, të cilët do të njihen me dosjen, përballë gjithë këtyre të dhënave, kuvendi pritet që ta ndezë dritën jeshile për heqjen e imunitetit? Me aq sa unë, qoftë edhe me eksperiencën time, por edhe për sa i përket pjesës së diskutimeve dhe aq prova sa është diskutuar në opinionin publik pa hyrë edhe dosjes, mendoj që realisht, domethënë, komisioni do ndezi dritën e jeshile dhe realisht përpara drejtësisë realisht do gjykohet në mungesë apo jo është vullneti i tij i cili apo është edhe forca e ligjit për ta nëse arrin do të ta ndalojnë atë, por që mendoj realisht që ai do të hetohet në mungesë për sa i përket pjesës akuzave të cilat ngrihen nga ana SPAK-ut. Zoti Kole, pyetja e fundit, nëse provohen këto tre akuza, sa rrezikon të dënohet zoti Ahmedaj? Mendoj që janë disa në caktimin e masës së dënimit janë disa rrethana të cilat realisht është shumë e vështirë për ta parashikuar, sepse në rast se ai do jetë i pranishëm, janë rrethana lehtësuese, nëse do hyjë me gjykim, që themi ne, do zhvillohet një proces me gjykim shkurtuar, do përfitojë 1/3, por në rast se ai nuk ka përsëri akuza do të rëndohet, masa dënimit njëkohësisht rëndohet dhe realisht nuk ka përfitimet, benefitet që i jep edhe ligji nëse ai do pranojë gjykimin e shkurtuar në kuptimin procedural. Por unë mendoj që realisht mund të parashikohet një dënim diku të 7-8 vjetësh. Një hetim në mungesë. Një hetim në mungesë. Ndërkohë, një hetim në mungesë politikisht sa qëndron? Në që kuptim politikisht. Pasi, kjo, hetimi, është ish zëvendës kryeministër.
Dëgjo, unë mendoj që realisht funksionarët e lartë nuk mund të mbrojnë në aspektin politik. Pasi në Shqipëri sot është bërë një fenomen, pasi pjesa më e mirë e funksionarëve të lartë realisht dyshon për veprat e korrupsionit. Realisht kjo është një indicie shumë e hidhur për sa i përket shoqërisë shqiptare. Shumë të rinj e shohin si risi futjen në shërbim publik për shkak të përfitimit në mënyrë të paligjshme dhe të përfitimit pasuror në mënyrë të padrejtë. Kjo realisht është do të jetë dënueshme dhe normalisht mendoj që ka ardhur koha që të gjithë funksionarët e lartë të kalojnë në sit, ashtu siç kalojnë në sit edhe sistemi gjyqësor. Pra vetë sistemi i drejtësisë nëpërmjet vettingut arriti që të arriti që realisht, domethënë, të ketë një lloj pastrimi brenda vetes veti, duke u nënshtruar formave ligjore, të cilat ishin edhe reforma në drejtësi. Kështu që unë mendoj që realisht edhe politikanët nuk mund të fshihet mas majorancës apo opozitës, mendoj të gjithë duhet të jenë të barabartë që të nënshtrohet një hetimi pasuror për të gjithë vëmendarinë e tyre, të cilën ata kanë ushtruar në detyra të ndryshme shtetërore. Zoti Kola, ju falenderoj, ishte kënaqësi biseda me ju. Faleminderit juve.